Vledian, ke mundësi na këndosh edhe ndo një pjesë të projektit tam ke harru? Po, pe këndoj vetë një refren në kongës fundit. Po. Thuma o dashnia jetës të mem, m'ke harru, m'ke harru, ti ma ke lën zemrën me probleme, du me di qka bëm pa mu. Vledian, se fund mi ke publikuar projektin, am ke harru, na të rega fillimisht si erdhi ideja për këtë projekt, sot më rriku dhe gjitha këto. Gjatë punimit kësaj konge kam bashkëpunu me disa quna nga Shqipëria, cili përshëndes shumë Sardin edhe Ronaldo Shtyllën nga Tirana, cilët kanë pas një ide shumë bukur për këtë kongë, edhe komplet punën, projektin ja kumë besu atyne, kështu që më ka pëlqy shumë bashkëpunimi me këta dy. Po, projekti është i realizuar edhe me videoklip, nga të rego ku janë bërgjërime, sot kanë marrë kohë? Po, për videoklip kam pas produksionin Dardha Studio, me bashkëpunëtor Meriton Dërgutin, cilë ti përshëndes shumë, edhe klipi ka qenë shumë i bukur, mendoj, pasi që është pëlqyën nga shumë njerëz, edhe është gjiru këtu në Kosovë, me një pjesë, edhe në disa skena në studio, kështu. Vledian, a të rego, cilat ishin komentet e para me njerë pas publikimit të i projekti? Kjo kong ka qenë, do më thënë, stilit tim pak ma ndryshe, përshka që këndoj ma shumë kong dasmash, edhe e promovua vetën me një zhondër pak ma ndryshe, kështu që besoj që publikut i ka pëlqy edhe më kanë dha vëndnet edhe për me vazhdu me bo edhe kësi kong në zhondre tjera pak me ndru, kështu që më ka pëlqy shumë. Do të thot kjo ke si piknisja jote për të thejme hullumtosh edhe në zhondre tjera, ndoshta stile pak më ndryshe se që ke vazhdu diri më tani? Po besoj që duhet me eksploru vetën edhe në zhondre tjera pak, pasi që po pëlqyjet. Ti si po ndjesh? Për momentin shumë mirë, përderi sa konga po pëlqyjet, besoj që du me bo projekte tjera në këtë loj zhondri, edhe për pos dosma, më kuptuat. Po, Vledian, këtë vetë ke qenë gogja e ngarkume dhe me dosma në të regohet si ka shku sezoni verur 2023 për ty? Sezona ishte, si për gjithë tjerë, besoj pak stresuse, ngarkuse, por mbi të gjitha me shumë të mira, me dosma të bukra si që ka tradita shqiptare, kemi pas bashkëpunëtorë ndryshëm, shpresoj të vazhdoj kështu, edhe me kolegët, edhe me raportet mira me gjithë. Besoj që është knatëshëm, deri tash. Apo më të regonë cila ka qenë ndoshta dosma që ty të kam bitë në mendje për këtë vetë? Edhe pse? Ndoshta nuk muj me cekë veç përgjësi dosma që mbohen në treva shqiptore janë shumë të mira. Edhe gjdo vit ka surpriza të reja, qifte të reja, gjërat bukra edhe gjitha mendoj që janë shumë të mira sa i përket dosmave në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. Êshtë përgjësi t'jesh këngëtari një familje në datën e tyre më të rëndësishme? Po besoj që është përgjësi gjdo kush që e merë përsi për këtë barë, ka obligative shumë, do më thonë, si në përkujdesjen e dasmorve, si në atmosferë, është një pjesë stresuse për derisa dasmorët ndonë të knatë që menoj që kjo është rezultati i punës një këngëtarit ose një bendit për muzikë live.